Çka është ekonomia për ju? Ciencë aparatosh. Adding value. Jemi këtu në studion e emisionit E2 për të diskutuar për ekonomin me mua Erës Avela Berisha. Ekonomin ta bëjmë të kuptueshme dhe më interesante, atraktive për ne njerëzit mesatarë. Kishin e vështirë me punë investitor. Do të ishte shumë më rëndësishme për Kosovën, të kishim investime. Zhvillimi ekonomik si prioritet duke ndodhur si duhet. Një gjendjen ekonomike dhe pritjet e qytetarëve. Qeveria e ardhshme e Kosovës dhe duhej të fokusohej në krijimin e vendeve të punës. Koha e tregon premtimin e tyre. Ta kanë fillu me thirë bizneset, një fond që s'ekziston, një fond që është krisisht i pasigurt. Sot kemi një rritje ekonomike jetore për 2.5%. Republikës së Kosovës është obliguar që buxhetin e paraport ta shpenzojnë në tërsi. Nuk ka pasur një përqendrim në ekonomi. Ka do t'i merrni fondet për të bërë rigjenerimin dhe cili është plani rreth Kosovës? Ne shohim si të domosdoshme planin gradual i cili parashë mbylljen e Kosovës. Vjen kesh të njoftoj se asnjë nga partitë që e merr këtë pushtet në këtë mandat nuk do të arrin ta bën këtë. E që qeverinë në një farë forme e kemi në pushim, dhe tashmë është koha e pushimeve verore, sot do të shkojmë në pushim. Porcioni gulasht është 2 euro gjysë. A ke qenë ndonjëherë në Kosovë? Jo. Pse s'ke ardhur? S'kam patur rastin që të kaloj për Kosovë. Asnjë s'kam. Rreth 43% e familjeve kosovare, apo mbi 20% e familjeve kosovare që marrin remitanca në një mënyrë ose tjetër nga familjarët që kanë jashtë. Me kursy atje, edhe morë me investu. Nëse ka përfitime për një investitor tuaj, do t'a përfshi dhe diasporën. Si që ka thënë Margaret Thatcher dikur, nëse dëshiron të flasësh për diçka, drejtoj ju një mashë publik. Mirë po nëse dëshiron të veprosh në diçka, kërkoj atë nga një femër. 330-350 familje me punën cilën e bojnë, dhe më thonë sigurojnë të mira materiale për familjet e tyre. Ndërtimi këtyre dy autostradave dhe shpronësimi tokave ka kalojnë ato, i kushtoj shtetit 1.6 miliard euro. Nëse pjesëtojmë 10 milionin me 60 kilometra, në del që 1 kilometr të kushtoj rrët 10 milion euro. E të gjithë ju që vraponi ka 10 kilometra në ditë, me tarifat të bekte lengës dhe të fitojnë rrët 100 milion euro për vrapin e juaj. Ne një mend jemi të obsesionum pas ndërtimi trupit. Prapa meje nuk është kryeministri në largim, ai të cilin jemi mësuar ta shohim shumë shpesh në këtë automjet. Është shpejtimi i cili po i bën kurrit të këtij viti. Sa anëtar familjes më afektoi punën? Jemi 10 aktorë. Në studion e emisionit E2 për të diskutuar për ekonominë me mua Erës Avela Berishën.